Si sot një vit më parë në bregdetin shqiptar, filloi lufta për shezllonët e plazhit. Si rallëherë sezoni turistik u çel me shkrepi armësh dhe breshëri plumbash, shfrytëzimi i vijës bregdetare përgjatë sezonit veror u kthye në mollë sherri për pronarët e bizneseve. Në Velipoj, mos përsaktimi hapësirës për shezllonët, solli vrasjen e 4 personave dhe plagosin e 2 të tjerëve, si pasojë e konfliktit me armëzjarri mes dy familjeve që kishin në pronësi bizneset, mbetën të vdekur në vend kujtim Ferracaku, vëllezri Giovanni dhe Edmon Gocaj, si dhe Myzerim Zeneli. Ky i fundit vetëm 20 vjeç, punonte si kamarier dhe sapo kishte mbyllur ditën e tij të parë të punës në hotelin ku u shënua masakra, ndërkohë të plagosur mbetën Hasan Ferracaku dhe nipi Gocajve, Elmilind Dyli. Për babain e dy vëllezërve të vrarë, fajtori për ngjarjen e rëndë ishte vetë shteti. Përfundim kanë vrarë djalin tim të parin, djalin e mamës. Kanë vrarë edhe tjetrin, Allah i ka gjujt ky tjetrin. Tha dhe më kanë vrarë fillë. Te dera janë. Unë i kam vendos në qyshin qershor. Ku e kam pas vjetë? Atë si përpas. Të është gjatë qershorit ka fillu darja. Kërkesa ke do? Ako da. Kena po kërkesa ka fillu darja, e kanë manë ati. Përplasja me armëzjarri i tronditi fort Velipojën dhe pushuesit që kishin zgjedhur si destinacion pikërisht këtë vend turistik. E keni dëgjuar çfarë na? Kam një gjuhë se unë kam kabinë këtu poshtë, kam kënë kokë kërgjumit, unë jam me zemër me tension. Veç që jam mosh benali edhe kam frik. Po më rujt na me pasdit kështu. S'ke shumar dhe jene orë me pushu. Një dit pas masakrës së Velipojës të mbijetuarit treguan gjithçka çfarë kishte ndodhur. Hasan Ferracaku, vëllai i kujtim Ferracakut, njërit prej viktimave të masakrës në Velipoj, rrëfeu në polici se vëllai dhe djemtë e tij kishin shkuar për sqarim, por biseda ishte tensionuar dhe palët kishin nxjerr armët. Shërbimet për çështjet e brendshme dhe ankesat filluan hetimet për efektivët e policisë, të cilët ishin në shërbim ditën kur ndodhi masakra, me 4 të vrarë dhe 2 të plagosur në Velipoj. Dyshohej se uniformat blu kishin qenë në dieni të konfliktit që ekzistonte mes dy familjeve për ndarjen e metrave katror dhe për shezllonët e plazhit të Velipojës. Për këtë konflikt ishte lajmëruar salla operative e drejtorisë së policisë, e cila nuk ishte ndërhyrë dot në kohë, nën pretekstin se nuk ishte kompetence e policisë së shtetit ndarja territoriale e vijës bregdetare. Ndërkohë bizneset që punonin me çadra dhe shezllonët në plazhet e bashkisë së Imarës ngritën shqetësimin se qershori po mbaronte dhe ata ende s'kishin marr lejen për shfrytëzimin e bregdetit. 10 ditë pas kësaj ngjarje, Ministria e Turizmit përgjej se për këtë proces nuk kishte dhënë ende asnjë zgjidhje. Në plazhet e bregdetit shumë pak biznese kishin marr lejen, ndërsa pjesa tjetër që kishin punuar aty për 10 vite nuk kishin lejen dhe nuk po merrnin përgjigje. Ndërkohë në harkun kohor të vetëm pak orëve, policia lajmëroi se në mënyrë të qëllimshme u doqën çadra dhe shezllonët e një tjetër biznesi. Të gjitha pajisjet e plazhit që sapo kishin marr lejen e shfrytëzimit, ishin mbledhur për t'u hapur në mëngjes në pritje të pushuesve, por në mënyrë të qëllimshme ishte vendosur zjarri. Kemë marrë njoftim nga Agjencia Kombëtare e Bregdetit për lidhjen e kontratës përfundimtare dhe prisnim dhe piketimet nga Bashkia Himar për të vendosur më pas shpërndarjen e shezonave dhe çadrave. Ky është sezoni jonë i tretë. Ditën e kaluar e kemi pasur stacionin e plazhit në Drimadhës, por në një parcel tjetër, cila tani është pjesë e investitorit strategjik dhe për këtë arsye ne kemi aplikuar këto parcela. Masakra e Velipojës prodhoi reagime të ashpra politike. Presidenti Ilir Meta kërkoi përgjegjësi nga ana e autoriteteve shtetërore, si dhe i bëri thirrje policisë së shtetit për hetim të plotë të ngjarjes së rëndë. Plazhet dhe qendrat e qyteteve tona nuk e meritojnë të ngjajnë shesh betejave të Wild West. Konfliktet me armëzjarri në kulmin e sezonit turistik vënë në rrezik jetën e dhjetrave qytetarëve, por nga ana tjetër, dëmtojnë seriozisht imazhin e Shqipërisë tek turistët vendas dhe të huaj. Rendi dhe siguria publike është dëmtuar seriozisht dhe kërkojnë masa të reja efektive për garantimin e tyre, me qëllim mbrojtjen e jetës, shëndetit dhe të pronave të qytetarëve. Një postim i Ramës me pamje nga plazhi pak orë pas përplasjes së armatosur, por pa asnjë referencë ndaj ngjarjes, nxiti reagime të forta në rjet. Fotoja u zhduk brenda pak sekondash, por ky detaj nuk kaloi pa u vënë re nga Presidenti i Republikës Ilir Meta.
Në këtë situatë që duket se ka dalë jashtë kontrollit dhe që çdo ditë prodhon fatkeqësisht viktima, secili autoritet i lartë shtetëror duhet të mbajë përgjegjësitë e tij të detyrës dhe të heqë dorë nga propaganda cinike që nuk mund të mbulojë të vërtetat që i shohim të gjithë. Në të njëjtën linjë ishte edhe ish kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha, shteti është gjunjëzuar para krimit. Kështu u shpreh asokoe Lulzim Basha, lidhur me masakrën e Velipojës. Kryebashkiake e Shkodrës Voltana Ademi reagoi jashtë për lidhur me këtë çështje. Çështja e administrimit të plazheve ka qenë administrimin e Bashkisë së Shkodrës, pavarësisht diskutimeve Bashkisë së Shkodrës, janë përpjekur që të administrojnë ashtu siç duhet, duke njohur këtë rast dhe territorin. Shumë mirë, ne tim saktësisht ku kërkohet çerbimi për të dhënë duhur në vendin e duhur. Do duhet të ishte parandaluar sepse është e ditur, është e njohur, ka qenë e njohur. Në këtë rast mendoj që veprimet apo mos veprimet kanë shkaktuar edhe incentiv për konflikt. Tronditjet e një pasnjëshme të vijës bregdetare vunë në lëvizje gjithë policinë e shtetit. Kryeministri Edi Rama paralajmëroi ristrukturimin e policisë së shtetit, teksa thiri në një takim urgjent ministrin e Brendshëm Bledi Çuçi dhe ish drejtorin e përgjithshëm të policisë së shtetit Ardi Veliu. Jam realisht i shqetësuar, jo vetëm për Florën, po në tërsi për bashkitë që kanë detyrime ekstra dhe që janë të lidhura me industrinë e turizmit. Do të kërkoj ndjesë për të larguar sepse kanë thirrur ministrin e Brendshëm edhe disa drejtues kryesor të policisë për të mos humbur kohë për të lançuar sa më shpejt një fazë të re të ristrukturimit që është përgatitur, por që për arsye të mirë kuptueshme është momenti që të përshpejtohet me disa javë dhe të mos presim fundin e verës. Masakra e Velipojës nxori në pa probleme kyçe të cilat agravuan në shkrepje armësh, lehtësia e marrjes në dorëzim të armëve të zjarrit, një përgjigje e vonuar e policisë së shtetit, apo edhe mos pajisja me dokumentacionin përkatës nga institucionet shtetërore, i morën jetën katër të rinjve, të cilët kaluan në vetë gjyqësi, duke mos e besuar situatën e institucioneve shtetërore.